Nisma vullnetare studentore ka zhvilluar aktivitetin kulturor Gjueti Thesari në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës në kuadër të fushatës kombëtare të leximit. Ky projekt zhvillohet prej 4 vitesh me të rinjtë të qytetit të Shkodrës. Projekti është shtrirë në të gjitha institucionet publike dhe kulturore. Gjueti Thesari është një lojë që vë në punë imagjinatën ku garuesit duhet të zbulojnë disa vende që kësaj radhe ishin institucionet të ndryshme përmes fjalëve kyçe. Në fund fituese u shpall Megi Rama, e cila arriti e para tek Thesari që përkonte me libra që ndolleshin në librarinë e qytetit të Shkodrës. Libra këto të dhuruar nga Ministria e Kulturës për fushatën kombëtare të leximit. Gjuetia Thesarit bazohet mbi pikat kërësore, dhe më thonë, janë pikat kërësore ku gjendën qendrat historike dhe të artit të Shkodrës, për shembull është kinemaja, teatri, është fototeka Marubi dhe pikat tjera. Po, ka pas mjaft interes të studentave, gjimnazistave që marrin pjesë dhe besoj se ka me shku mirë. Thesari do t'jenë disa libra që ne do t'dhorojmë dhe disa kupona me zbritje që do t'jenë për libra që do t'lenë në 10% zbritje, që dhurohen nga Ministria Kulturës. Të rinjtë e nismës vullnetare studentore ka në fokus forcimin e raportit të rinjve me librit, si një nevojë domosdoshme. Ky nuk është projekti i vetëm i nismës vullnetare studentore. Për gjatë 4 viteve, studentët e Universitetit të Shkodrës Luigi Guarakuqi janë përfshirë në trajnime dhe seminare informuese të organizuara nga ky grup studentor.